Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, mori sot detyrën e re në një ceremoni të shkurtër, dy ditë pasi që parlamenti 120 vendesh i Kosovës e zgjodhi atë me 79 vota. Zgjedhja e presidentes shënoi edhe përfundimin e procesit të ngritjes së institucioneve të reja të Kosovës pas zgjedhjeve parlamentare të 14 shkurtit, në të cilat fituese doli lëvizja vetëvendosje e cila edhe kandidoi zonin Osmani. Ndonë se posti presidentin e Kosovë është më shumë ceremonial, zonja Osmani me gjithatë luan rol të rëndësishëm në politikën jashtme, në kuadrë të së cilës institucionet e reja do të përballen me trysni për rifilimin e bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Zgjedhja e zonjës Osmani, 38 vjeçare, shënon herën e dytë që në postin e presidentes zgjidhet një grua, në vitin 2011 në këtë post që e zgjedhur zonja Atifete Yahyaga. Presidentja Osmani zgjodhi që në ditën e saj të parë të zhvilloj veprimtari të ndryshme me prani të pakljes marsish për shkak të situatës me koronavirus. Së bashku me Ministrin e Shëndetësisë Arben Vitia jo vizitoj qendrën e vakcinimit kundër COVID-19 në Prishtinë prej nga bëri thire për respektim të masave, dërsa theksoj rëndësinë e sigurimi sa më shpejt të vakcinave kundër COVID-19. Natyrisht që është shumë e rëndësishme që për kundër faktit që ka filluar ky proces, që ne të vazhdojmë, të respektojmë të gjitha masat, të mbajmë maskën dhe po ashtu distancën dhe higjienën, të cilat janë masat më të mira për të na mbrojtur nga kjo pandemi, deri në momentin kur të gjithë qytetarët tanë do të kenë mundësinë që të vaksinohen. Zyrtarët e shëndetësisë në Kosovë thanë se deri më tash janë vaksinuar mbi 3000 persona, kryesisht punonjës shëndetësor. Ata thanë se janë në pritje të sasisë së dytë të vaksinave AstraZeneca pas atyre që mbërritën në fund të muajit të kaluar në kuadër të programit COVAX. Ministri Vitia u bëri thirrje qytetarëve që të mos hezitojnë të vaksinohen. Vaksina është e sigurt, nuk ka efekte as pak serioze në as një prej atyre që kanë marrë vaksinën, prandaj mos hezitoni, as nga personeli shëndetësor, pas nga qytetarët tjerë, sepse nuk ka as një arsye për të hezituar për të marrë vaksinën, për kundrazi, vaksina do të nalecoj edhe jetën tonë të përditshme. Shkala infektimeve bëri që qeveria të vendosë masa shtrënguese për dy javë të ardhme, që nga nesër do të kufizohet lëvizja e qytetarëve, kafenet dhe qendrat tregtare do të pezullojnë veprimtarinë e tyre, ndërsa mësimi do të vazhdojë nga distanca. Që nga marsi, vitit të kaluar, Kosova ka konfirmuar afër 95.000 raste të prekurve, 1.934 viktima të infektime me COVID-19. Vetëm në 24 orët e fundit janë konfirmuar 8 të vdekur dhe 489 të infektuar. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.